Pavarësisht caktimit të datës për takimin e kryeministrit kosovar Kurti dhe prezidentit serb Vučić në Bruksel, me ndërmjetësimin e shefit për diplomaci të BE-s Borrell, njohësit e rrethanave politike deklarojnë se dialogu nuk pritet të sjellë shumë përmbarim, që të bëjnë hapa drejt normalizimit të marrëdhënieve Kosovë-Serbia. Emisari Lajçak qëndroi të martën në Prishtinë, ku pati takime me zëvendës kryeministrin Besnik Bislimi. Megjithatë, ai tha se rifillimi i procesit nuk do të jetë i lehtë. Vështirë në këtë drejtim do shohim njohësit e rrethanave politike në Kosovë. Sipas tyre, edhe nëse palët kthehen në dialog, vështirë se do të ketë sukses nga këto takime. Serbia është duke bler kohë në dialogun midis Kosovës dhe Serbisë, e ka dëshiruar dialogun. Blen kohë për rrethana të reja politike dhe gjeopolitike për të shkëputur në pjesë të Kosovës. Udhëheqës të Kosovës i mbetet ari mendoj të rikalibroj dialogun, sepse kështu siç mund të prodhoj asnjë rezultat nëse nuk ka gatishmëri as nga Serbia as nga BE-ja, deklaroi Melazim Koçi.